Një mesazh të qartë i përcollën liderët e Ballkanit Perëndimor, Bashkimit Evropian, gjatë samitit të bërë Dobrionit lidhur me procesin e zgjerimit, duke i kërkuar ta konsiderojnë këtë proces si çështje me rëndësi gjeopolitike. Apeli vjen pas samitit të Berlinit, ku shpreh mbështetje për procesin e integrimit, por zgjerimi mbeti në hije. Shtat presidentë të rajonit, së bashku me presidentin shqiptar Ilir Meta, që ishte edhe organizatori dhe mikpritësi i samitit, kërkuan që konkluzionet e këtij samiti të dëgjohen nga Bashkimi Evropian. Ky e fundit e ka shprehur qartësisht në çdo rast se mbështet perspektivën evropiane të rajonit, por gjithsesi procesi i zgjerimit prej vitesh po ecën me hapa të ngadalt. Zgjedhjet parlamentare europiane duket se kanë lënë edhe më në hije këtë proces, ndërkohë që Franca vijon të jetë skeptike. Fjalimit as pak optimist një vit më parë në Parlamentin Europian për një ngrirje të zgjerimit dhe ristrukturim brenda Bashkimit Europian në samitin e Berlinit, presidenti francez nuk e ndryshoi as pak tonet, por përsëriti refrenin e përhershëm se Unioni mbështet eurointegrimin. I kthyer tashmë në traditë që prej vitit 2013, samiti bërë Dobrionit apo formatet të tilla rajonale synojnë të marrin vëmendjen e Bashkimit Europian në një kohë që kjo e fundit nuk është as pak në periudhën e saj më të favorshme. Të organizuar nga Bashkimi Evropian përmes Gjermanisë e Francës në rastin e samitit të Berlinit apo edhe mes tyre, siç ishte samiti bërë Dobrionit, një gjë duket e qartë, që procesi integrimit është prioritet i qeverive të Ballkanit Perëndimor. Redaktori në gazetën zvicerane Tages Anzeiger, Enver Obelli, i quan shpikje dhe sajesa takime apo samite të tilla, të cilat nuk kanë ndonjë rezultat konkret, pasi sipas tij Bashkimi Evropian për momentin nuk po tregon asnjë qasje pozitive për procesin e zgjerimit. Shpesh janë show, shpesh janë samitet organizuara për të krijuar përshtypjen se Unioni Evropian është interesuar të integrojë vendet e Ballkanit Perëndimor, por në të vërtetë janë vetëm arsyetime për të shtyrë integrimin, sepse brenda Unionit Evropian ka shumë pak disponim që të integrohen vendet të reja të rajonit. Prandaj është shpikur edhe ky proces i Berlinit, janë shpikur edhe këto formatet e tjera, ky bërë Dobrioni dhe gjitha tjerat, që të ketë vazhdimisht, do më thënë, kontakte mes liderve të rajonit në pranit të prefasusve të Unionit Evropian, të diskutohet, të bëndo një bilans për të arriturat e fundit, por në thelb as kush nga Unioni Evropian nuk është në gjendje të bëjë një premtim konkret për integrimin e vendeve të Ballkanit. Madje edhe premtimet tani tingëllojnë si absurde, kur shohim se në vitin 2003, kur u mbajt samiti Selaniku, të gjitha vendet e Ballkanit kishin një premtim se do të integrohen në Unionin Evropian. Shumë diplomat zgjodhën një vit simbolik për integrimin e gjitha vendeve të rajonit në BE. Vitin 2014 ishte 100 vjetori i përfundimit të luftës së parë botërore, por e kemi parë se kjo ka stagnuar pak edhe me fajin e Unionit Evropian, sepse Unioni Evropian e ballafaqua me krizat e ndryshme, s'pari kriza financiare, pastaj kriza e refugjatëve dhe absolutisht nuk ishte prioritet integrimi i vendeve të Ballkanit. Tani nuk mund të themi se edhe vendet e Ballkanit i kanë kryer detyrat e tyre të shtëpisë. Marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, eventualisht dialogu mes tyre, ishin pjesë e diskutimit mes liderëve të mbledhur në Tiranë. Por ndërsa samiti i Berlinit varrosi idenë e korrigjimit të kufirit si zgjidhje kontestit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, nuk mund të thuhet të njëjta gjë për samitin e bërë Dobrionit, ku dukse vazhdon të mbetet si opsion, sidomos në diskursin publik. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pas mbylljes së samitit para gazetarëve u shpreh optimist për arritjen e një marrëveshje brenda vitit me Serbinë. Ai përmendi përfshirjen e Luginës së Preshevës në territorin e Kosovës, pa cënuar asnjë centimetër të kësaj të fundit. Unë kam diskutuar dje me kryeministin e Shqipërisë zotin Rama, një bisedë shumë të hapur, kemi diskutuar për mundësinë e heqjes së tërësishme të kufirit Kosovë-Serbisë në një modeli evropian në umbrellën e vlerave euroatlantike. Askush nuk duhet të frikësohet komunikimit dhe integrimit kombëtar dhe një lëvizje të gjithë dhe të një hapësire kudo që jetojnë shqiptarët pa kufi, pra në një lëvizje të lirë, gjithashtu e theksohet një herë me përfshirjen e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit me territorin aktual, duke mos cenuar asnjë centimetër të Republikës së Kosovës. Deklaratat u interpretuan dhe si përgjigje e presidentit ndaj deklaratave të kryeministrit Haradinaj,
Kur ky fundi tha se ekziston një dyshim i bazuar se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë diskutuar lidhur me ndarjen e Kosovës. Ekziston një dyshim i bazuar që zoti Vučić, zoti Thaçi dhe zoti Rama kanë pas diskutime lidhur me ndarjen e Kosovës. Shpresoj që tani ata do t'i kërkojnë falje një një tjetër për kohën që ja kanë hub vetë ose popujve vetë. Podsjetit ću da je Haradinaj pobio sve svedoke. Në anën tjetër, lidhur me deklaratat e presidentit Thaçi, ka reaguar dhe ministri jashtëm Serb Ivica Dačić, i cili ka kritikuar bashkësinë ndërkombëtare, sepse si pas ti nuk po reagojnë dhe qëllimeve politike që po ndjekin Thaçi dhe Rama. Ky në të vërtet është promovimi Shqipërisë madhe, ndaj të cilit askush nuk po reagon, ka thënë Dačić. Ndryshimin e kufive të Kosovës. Për Envero Belli, është vështirë të parashikohet nëse mund të arrihet një marrëveshje me Serbinë këtë vit, përderisa dhe Bashkimi Evropian, që luan një rol të rëndësishëm në arritjen e saj, tashmë po përballet me probleme dhe sfida të brendshme. Vështirë të parashikohet për shkak se njëherë kemi zgjedhjet në Unionin Evropian, në Parlamentin Evropian, pastaj do shohim se si dhe sa shpejt do të zgjidhen institucionet e BE-s, do të ketë një pasardhës apo pasardhës të zonjës Mogherini të zotit Han, donë se zotit Han po lufton shumë që të siguroj një edhe një mandat të ri në Komisionin Evropian. Pastaj mbetet të shihet cili do të jetë qëndrimi i Francës sidomos në Paris ndaj Ballkanit. Franca është vendi që ka bllokuar liberalizimin e viza për Kosovën, ka bllokuar edhe fillimin e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë, dhe nëse në zgjedhjet për Parlamentin Evropian në Francë presidenti Macron përfundon keq, arrin një rezultat të dobët, friksohem se ai do të jetë edhe më skeptik lidhje me zgjerimin e Unionit Evropian, dhe kjo do të ketë ndoshta pasojë edhe për çështjen e arritjes së marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, skepticizmi për prezencën amerikane, të cilën Thaçi e kërkon në procesin e dialogut, qëndron pasi segmentet të caktuara të saj mbështesin idenë e korrigjimit të kufive. Po nuk e ka përjashtuar askush prezencën amerikane. Prezencën amerikane që do zoti Thaçi është prezenca që të përkrahin planin e Vučićit dhe të tij për ndryshimin e kufive të Kosovës. Nuk është askush brenda BE-s, askush, e sidomos jo shtetet e mëdha si që është Britania e Madhe, Gjermania, janë kundër involvimit amerikan, por janë ndoshta skeptik ndaj planeve të zotit Bolton për ndryshimin e kufive të Kosovës, sepse friksohen se çdo tensionimi situatës në Ballkan do të ketë pasoja në radhë parë për Unionin Evropian, nuk do të ketë pasoja direkte për Amerikën. Të vënë shpesh për balë kritikave se së bashku po planifikojnë korrigjimin e kufirit mes Kosovës dhe Serbisë, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić patën një shtrëngim të sforcuar duash në samitin e Bërë Dobrijunit, që nuk kaloi pa u fiksuar nga kamerat. Do të fundit ka për momentin kur mes tyre sërish ishte Federica Mogherini, e ftuara e nderit e këtij samiti, që muaj më parë ishte edhe ndërmjetësuese e procesit të dialogut tashmë të stopuar. Italiania 46 vjeçare në postin e profesuesës së lartë të Bashkimit Evropian, së fundi ka marrë kritika për punën e saj nga ish-kryeministri italian Matteo Renzi. Ky fundit në librin e tij me titull Një tjetër rrugë, ide për Italinë, shkruan se ndikimi Mogherinit në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian ka qenë thuajse zero. Ai thotë se është penduar që e zgjodhi Federica Mogherini si profesuese e lartë e punëve të jashtme dhe të sigurisë së BE-s. Kritika të vazhdueshme për të ka shprehur edhe kryeministri Ramush Haradinaj, sipas tij ajo ka mbështetur idenë e korrigjimit të kufive. Kur e mori detyrën, nuk kishte ndonjë njohuri për Ballkanin, kishte disa rezerva në disa vende të BE-s për shkak të qëndrimeve të saj pro-ruse dhe nuk e luajti rolin e ndërmjetësueses, nuk e luajti rolin e një politikanë të BE-s që duhet t'i bëj presion në radhë të parë Serbisë për të pranuar realitetin në Kosovë. Unë nuk jam shumë naiv që të them që Serbia do t'a pranoj nesër apo pas nesër Kosovën, por në këtë drejtim duhet të lëviznin gjërat. Zonja Mogherini nuk ishte në nivelin e detyrës që kërkohet prej saj, ajo në të vërtet dy presidentve, presidentit Vučić dhe Thaçi, u dha një leje, një dritë të gjelbër që të vazhdonin negociatat për ndryshimin e kufive, dhe mendoj që ky është gabimi i saj, sepse
Ndryshimi i kufive nuk mund bëhet pas shpinës të Gjermanisë, të Britanisë së Madhe, të Francës, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani këta dy presidentët përmes grupeve të lobimit arritën të krijojnë përshtypjen sikur një pjesë e administratës amerikane përkrah ndryshimin e kufive, por problemi më i madh është që nuk kishte konsenzus brenda faktorit politik shqiptar. Dhe këtë e quaj fatale, sepse shumë gjëra mund të diskutohen në politikë, por nuk mund t'i bëni vetëm, nuk mund të silleni si kur jeni mbret dhe i shtyni të gjitha gjërat vetëm për para. Tani e kemi parë që Zoti Thaçi nuk ka ndonjë mbështetje të madhe politike në Kosovë. Sidoqoftë, për momentin dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka ngecur për shkak se Serbia e sheh si penges për këtë proces vendosjen e taksës për 100% nga ana e Kosovës për produktet e Serbisë. Megjithatë, një tjetër niveli dialogu ndërmjet liderëve institucional të dy vendeve pritet të zhvillohet në një korrik në Paris, sërish në drejtimin e presidentit francez Macron dhe kancelares gjermane Merkel. Por deri atëherë pritet të shihet nëse do të ketë lëvizje të reja, të cilat mund të avancojnë apo të lënë në vend numëro procesin e dialogut. Nisur nga deklaratat e deritanishme, gjasat janë të pakta. Por në rajonin e Ballkanit, ku ndikimi i Bashkimit Evropian apo Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i madh, me rëndësi mbetet për tu parë nëse ndërkombëtarët do të ndryshojnë taktikë e do të jenë më aktiv në fushën e lojës. Ndërsa në aspektin e integrimit me ankth mbetet qershori, kur pritet një përgjigje për çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, samiti i Berlinit nuk dha asnjë sinjal lidhur me këtë. Kancelara Merkel e sqaroi se vendimi takon Komisionit Evropian, por Deutsche Welle, duke cituar burime pranë qarqeve politike të CDU-s, shkroi se afati kohor që nga publikimi i raportit të progresit të Bashkimit Evropian në 29 maj e deri në samitin e Bashkimit Evropian në qershor, nuk mjafton për të marrë një vendim për çeljen e negociatave, ndaj dhe vendimi mund të shtyhet në shtator. Megjithatë, gjithçka mbetet për të parë se çfarë do të sjellin ditët në vijim.